Rrugëtim shpirtëror. Të dashur miq të Radios Ngjallja, ja ku po dëgjohemi në emisionin ton Rrugëtim shpirtëror. Në këtë emision të sotshëm do të sjellim dy personazhe. Të pare do t'jen Priska dhe burri i saj, dhe më pas do të flasim për ungjillor Lukajin. Le të nisim me shembullin e parë, Priska dhe burri i saj. Akila dhe gruaja e tij Priska ishin bërës të çadrave me origjinë nga Ponti. Për herë të parë kur ne i ndeshim ata në dimrin e vitit 49 pas Krishtit, ata kohët e fundit kishin bërritur në Korinth nga Roma. Ungjillor Lukaji na tregon se ata ishin larguar nga kryeqyteti, pra nga Roma, për shkak të një dekreti të perandorit Claudio kundër hebrejve. Një dekreti përmëndur gjithashtu nga burimet të tjera të ershme. Për shembul, disa dekada më vonë, historiani Suetoni shkroj, për shkak se judejnë vazhdimisht shkaktoni trazira, të nxitura nga kresti, i dëboj ata nga Roma. Megjithse ungjëllor Lukaji thot se Claudio i urdhëroi të gjithë judejnë të largohesh nga Roma, dhe Suetoni përdor foljen dëboj, duket se Roma nuk ishte sasi judejnësh brenda pak viteve të ardhshëm. Ndoshta këto fraza të rënda të ungjillor Lukaj dhe Suetonit duhet të kuptojnë në një kuptim më tolerant dhe më të çlirët. Ndoshta Claudio thjesht i ndalonte judejnë në Rom të mblidheshin në publik. Ky interpretim i dekretit korrespondon në fakt tek dëshmia e një tjetër historiani, i cili shkroi më vonë në lidhje me judejnët, të cilët ishin shtuar kaq shumë, do të kishte qenë vështirë pa bërë zhurmë t'i largoja ata nga qyteti, dhe thot ai, perandori Claudio nuk i dëboi ata, por i urdhëroi ata ndërsa aderonin tek forma jetës së trashëguar nga etrit e tyre, të mos mbanin takime. Një ndalim i tillë, duke dhënë fund shërbesave në sinagogë në Rom, do të kufizonte jetën e judejve. Një numër i madh judejsh do t'i larguar për shkak të mos adhurimit të tyre në sinagogë, për shkak të përcaktimit të qartë të ligjit. Ndoshta ky ishte shkaku që dekreti u interpretua si dëbim me forcë judejve nga kryeqyteti. Një interpretim i pasqyruar nga ungjillor Lukaji dhe historiani Suetoni. Në atë kohë, Akila dhe Priska ishin judejnë të ardhur nga Roma. Kur apostull Pavli takoi ata në Korinth, ai ishin gjithashtu ata të krishterë. Ndoshta, sidoj që të ketë qenë, ata me siguri kishin dëgjuar për Krishtin, sepse atje kishin qenë të krishterë romak judejnë që nga Pentekostia. Në të vërtet, fraza e përdorur nga Suetoni në lidhje me trazirat në Rom, të nxitur nga kresti, duhet të jetë një referencë tek Zoti Jezu Krisht, rreth të cilit judejnë në Rom po krijonin një radhë të gjatë. Në qoftë se Akila dhe Priska nuk ishin të krishterë, kur apostull Pavli takoi ata në Korinth, ata u bën të krishterë shumë shpejt, duke i u bashkuar atij në shërbesën lokale dhe punën e bërjes së çadrave në atë qytet për 18 muaj të ardhshëm. Më pas në verën e vitit 51 pas Krishtit, ata udhëtuan me apostull Pavlin drejt Efesit, ku ata qëndruan aty edhe pasi apostull Pavli u largua nga i qytet për pak kohë. Ndoshta në Efes që ata i dhan mësim të zjarrt Apollos të konvertuar në i krishter. Apostull Pavli u kthye përsëri në qytet në vitin 52 pasi Apollo kishte shkuar në Korinth. Në tregimin e mësimdhënies që Akila dhe Priska i dhan Apollos, vëmre se gruaja është përmendur përpara burrit të saj. Një fakt i cili mund të sugjeroj se ajo ishte një person më dukshme dhe më e njohur. Ky përdorim nuk është tipik tek ungjillor Lukaj. Apostull Pavli gjithashtu, kur referohet tek çifti, pra në 2 prej 3 herëve, përmend Priskën përpara burrit të saj. Siç është në rastin e letrës që ai u dërgon Romakëve, gjithashtu dhe në letrën e dytë që ai i dërgon apostull Timotheut. Akila dhe Priska ishin ende me apostull Pavlin në Efes në verën e vitit 55. Në të vërtetë, një prej famullive lokale mblidhej në shtëpinë e tyre. Kur perandor Claudio vdiq në vitin 54 pas Krishtit, ne gjejmë Akilën dhe Priskilën të kthyer në Rom nga dimri i viteve 57-58. Ata gjithashtu drejtuan një prej kishave në atë qytet. Nga fillimi i vitit 60, çifti përsëri shkoi në Efes, i cili është dhe vendi i fundit që ne dëgjojmë për ta në Shkrimin e Shenjtë. Deri në këtë pikë të jetës së tyre, na duket se Akila dhe Priska nuk e kishin takuar ende ungjillor Lukajin, i cili shkroi më vonë për ta. Ungjillor Lukaji, i cili qëndroi në Filipi gjatë viteve 49 deri në 58, nuk ishte me apostull Pavlin për gjatë këtyre udhëtimeve të para në Korinth dhe Efes, kur shën Pavli ishte me Akilën dhe Priskën.
Më vonë, kur vetë ungjillor Lukaj ishte me apostull Pavlin, çifti nuk ishte. Në kohën kur ungjillor Lukaj dhe apostull Pavlin mbritën në Rom, Akila dhe Priska ishin kthyer përsëri në Efes. Gjatë kësaj periudhe, ishin me siguri diku tjetër. Megjithatë, kur ungjillor Lukaj së fundmi takoi Akilën dhe Priskën, pa kohë pas martirizimit të Pavlit, çifti u bë burimja i tij për afro 5 vitet e historisë apostolike të shkruar në Veprat e Apostullëve, kapitulli 18 deri 19. Në të vërtetë ne dyshojmë se ungjillor Lukaj mund t'i ketë njohur ata më tepër se apostull Pavli. Ky amendësim mund të shpjegohet se pse Veprat e Apostullëve zakonisht e quan Priska dhe jo emrin e saj të gjatë Priskila ose Priska e vogël, gjë të cilën Shën Pavli nuk e bëri kur i referoi gruas. Bashkë me nënën e Isuit, Marie Magdalenën, Joanën dhe shumë të tjera, gruaja e Akiles u bë një prej shumë grave që ungjillor Lukaj i intervistoi në përgatitjen e ungjillit të tij dhe veprave të apostujve. Dhe tani do të ndalemi dhe të flasim për ungjillor Lukajin. Në dëshminë e qartë të Shën Irineu të Lionit, autorësia e Shën Lukaj të një prej ungjive kanonik dhe të veprës tjetër të njohur si veprat e apostujve, është konsideruar si pjesë e pandryshueshme traditës së kishës. Por kush ishte ungjillor Lukaj? Përgjigja e kësaj pyetje është më së ndërlikuar. A ishin Efremi Edesës dhe etrit e tjerë të kishës të sakt në identifikimin e Shën Lukajt me Lucion të Sirenës tek Libri i Veprave, kapitulli 13, vargu 1. Nëse po, ndoshta ka vlerë të mendojmë për Shën Lukajin si bashkulltarin e Kleopës, në tregimin e Emausit në ungjillin e Shën Lukajt, kapitulli 24, si që gjejmë në Theofilakt dhe disa tekste liturgjike. Në mënyrë të ngjashme, Epifani Qipros e fut në listë Shën Lukajin ndër të 70-tët që Isui i dërgoi në ungjillin e Shën Lukajt, kapitulli 10, vargu 1. Kjo teori e fundit prapë së prapë duket e pamundur, për shkak se vetë fjalët e Shën Lukajt thonë se ai nuk ishte një dëshmitar që nga fillimi. Në të vërtetë, ky mendim përkrahet edhe nga shkrimi i shenjtë. Për shembull, kur ungjillor Lukaj përmendet në letrën e Kolosianëve, kapitulli 4, vargu 14, ai nuk është pjesë e bashkulltarëve të apostull Pavlit, të cilët ishin prej rreth prerjes. Në shekullin e 4, Eusebi dhe Shën i Romi thonë se Shën Lukaj ishte një autokton prej Antiokisë. Kjo opinion mund të shpjegoj se përse gjejmë fjalën ne në disa dëshkrime tek Libri i Veprave të Apostujve. Në të vërtetë që në fillim, etrit e kishës, të stërvitur tek një ndjeshmëri e madhe drejt hollësive historike dhe letrave, thonë se aty ku ungjillor Lukaj përdor fjalën ne në Librin e Veprave, ai po përshkruan të ngjarjet në të cilat ai ishte vetë dëshmitar. Duke ndjekur depërtimin e tyre mbi këtë çështje, etrit mendojnë se Shën Lukaj vinte nga Troa, pranë vendodhjes së Trojës së hershme, për shkak se e para ne flet për udhëtimin nga Troa drejt Maqedonisë. Si rrjedhim, ungjillor Lukaj ishte bashkë me apostull Pavlin gjatë misionit në Filipi. Kur banorët e këtij qyteti ju kundërvun çdo gjëje që mund të quhej jude, ai ja bën të vështirë jetën apostull Pavlit, që ai u largua nga qyteti, duke treguar i kujdesshëm për të lënë ungjillor Lukajin, pra një pagan, duke lënë ungjillor Lukajin, një pagan, si kreun e kongregacionit të sa po formuar aty. Si pasoj, pjesa ne
shkëputet Befas në Filipi, duke treguar se ungjëllor Lukai nuk ishte shoqëruesi i udhëtimeve të apostull Pavlit. Vërtet kur fjala ne shfaqet përsëri ndodh 9 vjet më pas, përsëri në Filipi. Pra duket se ungjëllor Lukai udhëhoqi kongregacionin në Filipi nga vera e vitit 49 pas Krishtit deri në pranverën e vitit 59. Kjo hipotezë pranueshme shpjegon identitetin shok i vërtet që apostull Pavli drejton në letrën e Filipianëve. Për shumë arsye që ne nuk mund të shtjellojmë këtu, etrit besojnë se letra e Filipianëve u shkruajt nga Efesi nga fillimet e viteve 50 pas Krishtit. Ungjëllor Lukai nuk u përmend në këtë letër, pikërisht sepse Filipianët e kuptonin referimin. Në fillim të pranverës së vitit 58, ungjëllor Lukai bëhet përsëri bashkudhëtar i Shën Pavlit. Ai ishte pranti gjatë 2 viteve të burgimit të apostull Pavlit në Qesare, që përmendet në letra drejtuar Filemonit dhe Kolosianëve. Ai ishte bashkë me apostull Pavlin në udhëtimin e lodhshëm për në Rom dhe ishte pranti kur apostull Pavli shkroi letrën e tij të fundit nga ai qytet. Prej këtyre referencave të letrave ne dim gjithashtu se ungjëllor Lukai ishte një mjek dhe është arsyeshme të marrin guxim për të bërë një sugjerim tjetër. Ndoshta ndodhi në burgun e Qezares përgjatë bisedave të gjata me Shën Lukain që apostull Pavli njohu teorinë e fundit mjekësore rreth kokës si pjesa drejtuese e trupit, një teori që nuk ekziston në lëndët mjekësore deri në kohën e Galenit, më tepër se një shekull më vonë. Pikërisht, kur apostull Pavli ishte në Qesare bashkë me Shën Lukain, ne e shohim atë të flasë për Krishtin si kreu i kishës. Në fillimet e pranverës së vitit 55 pas Krishtit, apostull Pavli kishte përmendur kishën si trupin e Krishtit, një temë të cilën ai hapi përsëri në letrën drejtuar Romakëve, në fillimin e viteve 58 pas Krishtit. Në këto letra që ai shkroi nga Qesareja, gjatë kohës që siç e dim, ungjëllor Lukai ishte bashkë me të, apostull Pavli nisi të flasë jo vetëm për kishën si trupin e Krishtit, por gjithashtu për Krishtin si kreun e kishës, prej të cilit gjithë trupi, i ushqyer mirë dhe i lidhur i tërë me anë të nyjeve dhe të gjymtyrve, rritet me rritjen që është prej Perëndis. Përderisa kjo ide përfaqëson një zhvillim të qartë të shëmbulltyrës së hershme të apostull Pavlit, është e pranueshme të kërkojmë se ku mund ta ketë nxjerrë apostull Pavli këtë ide. Duket e arsyeshme të mendojmë se ai e mësoi atë prej mjek Shën Lukait. Komentuesit kanë vërë mbi ndikimin e apostull Pavlit në teologjinë e Shën Lukait. Por ndoshta ai ndikim shkon si tek njëri dhe tek tjetri. Duke folur njerëzisht, ne mund të pyesim veten nëse apostull Pavli do të kishte lënë me një anë ato që mësoi nga bisedat me mikun e tij mjek dhe bashkë misionarin Shën Lukai, do të kishte mundur të shkruante ndonjëherë, duke thënë të vërtetën me dashuri, ne të rritemi në çdo gjë që drejt atij që është kreu Krishti, prej të cilit gjithë trupi i lidhur dhe i bashkuar me anë të kontributit që jep çdo gjymtyr dhe sipas forcës së çdo pjese të veçantë shkakton rritjen e trupit për ndërtimin e vetes së tij në dashuri. Dhe këtu miqtë e mi po e mbyllim edhe emisionin për sot dhe në emisionin e ardhshëm do të ndalemi dhe të sjellim një temë të re që ka të bëjë me njerëzit e mbretit ton Isu Krisht. Pra, në këtë temë do të sjellim sërish personazhe nga shkrimi i shenjtë, pra që i referohen kësaj teme. Miru dëgjofshim në emisionin e ardhshëm. Dëgjuat emisionin Rrugëtim Shpirtëror.